Përshëndetje! Ne po vazhdojmë me sistemimin edhe hapjen dhe vendosjen e çmimit të koleksionit të ri, të furnizimit të ri. Një pjesë e furnizimit thjesht kemi risjell sasinë dhe masat. Nga këto që unë kam në dorë, kemi pasur herën tjetër, me sa kujtoj, ngjyrën bezh dhe unë i kam marrë të katër ngjyrat, sepse ju i pëlqyet shumë. Shpeshherë na pyesni për ato setet e mëdha me kuti, që a ka pa batanije? Dhe po, ka pa batanije. Këto fillojnë nga 01, gjithsesi nuk është 01 i vogël fare, është 01 që vjen 50-56. Shumë normal për fëmijë, le të themi 0 deri në 2-3 muaj, nuk është se është, mendoj unë, 01 i voçkël. Këto vinë me disa pjesë. Kanë këtë bluzën sipër, që është me zinxhir, me këtë kapuçin me pellush, pellushi hiqet me kopsa, dhe ka këtë si paliçet shumë të bukur, dhe brenda i gjithë kompleti ka tutin pambuku. Pra, ju e siguroni bebushin kur e vendosni këtu brenda, që edhe do jetë ngrohtë, po dhe nuk do bezdiset nga materiali i leshit, nuk është lesh i ashpër gjithsesi. Kemi dhe boqele, që është shumë e bukur, është blu baby, me zinxhir edhe kjo. Kemi këtë bezhën, e cila është me kopsa, për ju që keni qef këtë kopsat kafe, kjo është unisex, këtë mund ta merrni dhe për çuna dhe për goca. Dhe kjo pinku i bebit. Kjo pinku fantastik, shumë e bukur, dhe me këto detajet e gurzave. Janë komplete shumë bukura, 01, 1 3, 3 6 dhe 6 9, dhe janë 35.000 lek dhe dërgesa falas. Janë komplete të Leo King. Faleminderit!